Na ndajnë pa kohë nga publikimi i opinionit final të Komisionit Venecias lidhur me ligjin e vetingut nëse është apo jo në përputhje me konventën ndërkombëtare. Ka pasur disa burime që thonë që do të jetë një vendim pozitiv, pra që nuk është jashtë këtyre standardeve. Cili mendoni se do të jetë hapi radhës i gjykatës kushtetuese? Siç e thatë ju, duhet që me sesionin e mbledhur sot, maksimumi nesër, të kemi një opinion të Komisionit Venecias. Është një opinion i kërkuar nga vetë gjykata kushtetuese këtë herë, për arsye të vënës në lëvizjet mekanizmit të ankimimit dhe të pezullimit të ligjit vetingut që njihet nga të gjithë, nga grupi i opozitës në kuvend. Gjykata kushtetuese pret të marë opinionin e Komisionit Venecias në mënyrë që mandej të gjykoj çështjen për mbi bazat dhe të cilat ajo është paraqitur për ankimim. Komisioni Venecias me gjasë, siç po komentohet, apo dhe të paktën siç edhe mund të pritet, bazuar, pra ka një bazament përse ka një, si thua, pritshmëri që opinioni Venecias do të jetë pro lejimit në tërsi të ligjit për vetingun, nisur nga rethana që në një opinion të sajnë para rendës, është një opinion i ndërmjetëm që Komisioni Venecias i dha kuvendit në raport me çështën e reformës së drejtësi, arsyetonte që pavarësisht se për vendet të tjera normale, me nivele, po themi, brenda normalis të korrupsionit, kjo do të kishte qenë një problem për Shqipërinë, ku korrupsioni është i përmasave sistemike dhe rrezikon vetë integritetin e shtetit, atëherë duhet që, si thua, të ndërmerret apo të shkohet drejt një vlerësimi në blok të gjyqtarëve, apo dhe të atyre që do të jenë krerë të institucioneve të pavarura që dalin në kontekstin e reformës së drejtësi, por kjo duhet bërë me shumë kujdes. Pra, Komisioni i Venecias e ka theksuar kujdesin dhe pa diskutim që nuk është pasens edhe shqetësimi që kanë ngritur në këtë pikë grupi majorancës që ka vënë lëvizje gjykatën kushtetuese. Vetë gjykata kushtetuese ka treguar maturi, por nga ana tjetër mund të kishte treguar edhe më shumë e përsi në kuptimin që të aktivizonte ajo vetë përpara Komisionit Venecias, ato që mund të jenë kapacitetet të krijuara tashmë ndër vite. Gjykata kushtetuese e Shqipërisë është një institucion shumë i rëndësishëm, me një jurisprudencë të pasur dhe me kapacitete të larta të mjaftueshme për të dhënë tashmë ajo opinionin e saj në raport me këtë çështje. Dërgimi në Komisionin e Venecias megjithëse ka humbur kohë të vyer, por ka vetëm një shans, që do të ishte një shans oportun për reformën në drejtësi në tërsinë e saj për të vënë ajo efektet e veta në lëvizje, që me marrjen e këtij opinioni nga Komisioni i Venecias, gjykata kushtetuese të gjykonte shpejt. Është ky momenti që edhe përmes televizionit shumë të respektuar Ora News ta adresohet ky apel. Ju e keni adresuar edhe më herët në fakt. Është e vërtet, është një apel i cili nuk ka të bëjë në vetvete me gjykatën kushtetuese, sesa me një lloj, si thua, kërkese apo gati-gati në pragun e dëshpërimit, do thosha, që i kërkohet gjykatës kushtetuese të zhbllokojë atë që duket gati-gati si pragu i një krize konstitucionale. Gjykata kushtetuese duhet të gjykojë shpejt me marrjen e opinionit të Komisionit të Venecias. Çështjet e ngritura nuk janë pa bazament, pra çështjet e ngritura për shqyrtim dhe arsyet që gjykata kushtetuese ka përdorur aktualisht nuk mund të hidhen poshtë, ato qëndrojnë. Sigurisht, kemi të bëjmë me një ligj, publiku e njeh ligjin për vetingun, dhe kështu do t'i referojmë dhe unë në këtë bisedë të shkurtër, i cili kaloi pa konsensus në gjykimin tim modest dhe të analizave që ne kemi realizuar në institut gjatë këtyre, po themi, ditëve kur presim një opinion të Komisionit Venecias. Ligji mbart disa tmeta, një nga tmetat kryesore është fakti që edhe në mënyrën se si prioritarizon procesin e vetingut, vetë gjykata kushtetuese është aty një palë përfshirë, madje duke lënë në një forkuptimi pasaj gjykatat e sistemit zakonshëm. Vetë, po themi, adresimi gjykatës kushtetuese si një gjykatë, pra si të ishte një gjykatë e zakonshme, nuk është një sjellje normale, pra unë do gjykoja modestisht si një tëmet të ligjit vetingut. Imagjinoni në një moment sikur, po themi, procesi i vetingut potencialisht të prodhonte një pasojë në raport me trupën gjyqësore të gjykatës kushtetuese, pa diskutim do të ishim në kushtet e një krize konstitucionale. Pse them krizë konstitucionale? Për shkak se dhe këtu flasim për një tëmet të dytë, e cila vetëm nga gjykata kushtetuese mund të riparohet, e ka bërë politika, po ajo mund të riparoj, ndoshta domethënë në eko apo në vjushmëri të opinionit Venecias. Reforma në drejtësi, për fat keq, ndryshe nga sa kanë qenë vlerësimet e fillimit, për të konceptuar si një paketë ligjesh, të cilat hynin, merrnin takorsin dhe fillonin prodhonin efektet njëkohësisht, pra në një ansambël, në fund të ditës pra nuk ka rezultuar e tillë. Ai nuk ka qenë një akt, pra ku normalisht kuvendi me qëllimet e veta, pra politike, i bashkon ato dhe prodhon një paketë ligjesh, por kanë qenë ligje njëra pas tjetrës. Ligjet
njëra pas tjetrës, në një skenar që shkojnë për të pezuar në gjykatën kushtetuse, në kushtet kur kjo e fundit mund tjetë vetë, po themi, nën veprimin negativ të ligjit vetingut në qovësa i katë meta, do të qonte në një situat pa krye vetë reformën në drejtësi. Në fakt, gjykata kushtetuse është duke shqyrtuar një ligj, vetingu i cili do të bëj pikrisht vetingun e kësaj gjykate. Si mund të shqyrtoj në fakt një lisht të tjilë? Gjukata kushtetuse mund të shqyrtoj një lisht të tjilë, nuk ka problem, dhe për këtë unë kam si edhe ligjin e rritë gjukatës kushtetuse, është ligjit 85-77 ndryshuar vetëm së fundmi, disa dit apo disa javka që është në fuqin, neni 36 thotë, kur objekt shqyrtimi është një ligjë apo akt normativ, si që është rasti konkret, i cili mund të ketë efekt edhe për gjyqtarin e gjykatës kushtetuse, heqja dore ti ose kërkesa për përjashtim për këtë shkak nuk pranohet. Pra, gjykata kushtetuse është në koherencë të ligjit, mbi të cilin ajo funksionon dhe organizohet, dhe në këtë pikë, të gjitha këto diskutime dhe një konfliktit mund shumë interesi, besoj që me referimin e kësa dispozite, pra neni 36.2, janë të pa baza dhe ndoshta janë hedhur për konsum politik. Gjykata kushtetuse ndryshme, më falë, që mund të qonte ligjin pa e pezulluar në Venecia gjykata kushtetuese. Jo, a mund të ndodhte sepse në këtë mënyrë nuk do ishte penguar edhe procesi dhe deklarimit të gjyqtarve dhe prokurorve, që për momentin është është e vërtet, procesi vetë deklarimit filloi, ishte një proces i cili ishte parashikuar të ndodhte në 30 ditë dhe në Mosgaboj dikuan dhe dite 15 e 17 kemi një pezullim të ligjit. Mendoj që një emet tjetër e ligjit për vetingun kanë qenë afatet shumë të shkurtra në dispozicion për të realizuar një proces madhor, sistemik, si kurse është vlerësimi i cili bën dhe skartimin e një pjesët madhe të trupës gjysore potencialisht apo eventualisht, dhe në këtë pikë për sëri këtu kemi një çështje. Mendoj gjykata kushtetuse për sa ka vepruar ka gjykuar drejt, nuk duhet diskredituar gjykata kushtetuse, por duhet apeluar që me marrjen e Komisionit Venecias të mundet brenda kapaciteteve të saj të jashtëzakonshme të shërojë maksimalisht brenda fuqisë së saj të metat që mund të jenë reklamuar tashmë edhe nga grupi që ka iniciuar këtë proces, pra grupi opozitës në kuvend, edhe të mundet që me një vendimarrje të shpejtë, dhe kur them vendimarrje të shpejtë nuk kuptoj veçimin për një kohë të dytë të të gjithave çështjeve të tjera që nuk mund të jenë kurrësi kaq prioritare saç është ligji për vetingun, sepse ligji për vetingun është çelësi i pentagramit që hap të gjithë ligjet e tjera që aktivizojnë efektet e reformës së drejtësisë. Kjo prioritare se kaq, po çfarë duhet bëj? Do të thotë që duhet të shtrihet në Komisionin e Venecias shumë të shkurtër kohore, po, i gjithë duhet të parë si paketë gjitha? Me ardhin e opinionit Venecias, unë do të prisja dhe do të përfitoja nga rasti të apeloja gjykatën kushtetuse që duke prioritarizuar pikërisht këtë çështje që ka në shqyrtim, të mbyllet në një farë kuptimi, pra të mbyll dyert, dhe kur t'i hap ato, të ketë pas 2-3 ditësh arsyetimin e saj dhe dispozitimin e saj, pra vendimin e saj, për çështjen e kushtetueshmërisë së ligjit për vetingun. Mendoj që gjykata kushtetuese është në pozitë, qoftë edhe sikur ligji të ketë disa probleme, që të shpall mos kushtetueshmërinë pjesore të ligjit dhe më njëherë të adresoj atë për zgjidhje eventuale në kuvend. Në këtë pikë kuvendi përsëri duhet të presë të marrë në dorë një situatë nëse ky do të ishte rasti që do verifikoheshe. Nga ana tjetër, nëse nuk ndodh brenda një kohe të shkurtër dhe mileoni të rendis disa nga arsyet që të paktën ne shikojmë në kuptimin e vlerësimeve që bëjmë, që mund të jenë pengesë nëse koha e çmuar humbet në dyert, pra në dhomat apo para dhomat të gjykatës kushtetuese, për të konstituuar ato 6 institucionet e pavarura që në një farë kuptimi do të materializojnë edhe qëllimi kryesor të reformës, që është largimi kontrollit politik mbi trupën gjyqësore apo mbi prokurorinë, sepse këto janë praktikisht alfa dhe omega e reformës së drejtësi, jo kontrol politik, sepse vërtet duam një gjyqësor të pastër, por pse e duam të pastër, si qëllimi në vetvete? Jo, e duam të pastër sepse e duam të pashantazhueshëm kur ata eventualisht të kërkojnë dhe të presin fletët e arrestit për peshqit e mdhenj që me gjas gjenden në pushtetet e tjera dhe jo vetëm në pushtetin gjyqësor. Kështu që kjo duhet kuptuar drejt nga pikpamja e perceptimit publik. Ka një tentativë për ta sjellë në perceptimin e publikut sikur reforma në drejtësi bëhet për gjyqësorin. Reforma për drejtësi adreson gjyqësorin, tenton ta pastroj gjyqësorin. Kjo mund të shikohet pozitivisht apo negativisht, megjithëse ata që po themi kanë për të humbur për shkak të asaj që ata vetë nuk e kanë respektuar siç duhet mënyrën se si gjyqësori duhet të jetë duke funksionuar, pra në pastërti dhe në respekt të ligjit, le ta kenë ata problemin, nuk është problem, të tjerë do të vinë dhe në këtë pikë sistemi gjyqësor do të pasurohet dhe do të pastrohet, por ne duam që një sistem gjyqësor të jetë i pastër në mënyrë që të mos jetë i shantazhueshëm për një arsye apo për një tjetër, kur të fillojë me të vërtetë vendosja e drejtësisë edhe në pushtetet e tjera, kryesisht pra pushtetet politike. Në këtë kuptim,
Reforma e drejtësisë nuk është çështje e gjyqësorit, reforma e drejtësisë është çështje e të gjithëve ne, është çështje e medias, është çështje e shoqërisë civile, është çështje e qytetarëve të Shqipërisë. Nuk do hidhja shumë bast nëse është për të njëjtat motive dhe çështje e shoqërisë politike, pra e kuvendit dhe me qeverisë apo e kudo diun opozitës, duket sikur në mënyrën se si palët kanë ndërvepruar është humbur kohë vyer në drejtim të pasjes së një pakete të reformës në drejtësi, pra këtë paket nuk e kemi. Palët kanë vepruar tani me konsent apo pa konsent, nuk kemi ne një paket të reformës së drejtësi, po kemi domethënë ligje të reformës së drejtësi dhe kjo e dobson qëllimin fillestar të ndërmarrjes së këtij procesi delikat, sikurse edhe vetë Komisioni i Venecias në opinionet e tij që ka shprehur e thekson si rrethan. Po në fazën në momentin që ndodhemi pikërisht në këtë moment, duke sikur ka një ngërç, pasi Partia Demokratike thotë që ka pasur gabime në përkthimin e materialit që është dërguar Komisionit Venecias. Nga ana tjetër, këto deklarata janë hedhur poshtë nga ambasadorët Lu dhe Vlautin. Tani në thelb, këtu ka një ngërç, po është një çështje, domethënë, teknike apo politike? Ka tre opsione logjike, pa hyrë një investigimin në minutazhin e limituar që kemi. Përkthimi i vërtet mund të ketë qenë gabim, ndoshta jo mbi versionin final të ligjit, mund të ketë qenë gabim, nuk e përjashtojmë opsionin që mund të ketë qenë gabim. Mund të jetë orientuar të dërgohet një përkthim gabim dhe në këtë pikë hajde të investigojmë se kush ka qenë interesuari për të dërguar Komisionit Venecias, po themi një përkthim të gabuar. Dhe e treta është që pavarësisht të gjithave, duket sikur tentativa është tashmë e përbashkët për fituar akoma më shumë kohë. Ka disa data, sikurse thash pak më sipër dhe më lejo kthem në vetëm një minutë tek pjesa e këtyre datave që nëse gjykata kushtetuese nuk do ta performonte me shpejtësi detyrën me rëndësi kombëtare që i kërkohet në raport me interpretimin e ligjit të vettingut, mund të ndodhte që Komisioni Ndërkombëtar i Monitorimit të shtyeshe nga pikpamja e konstituimit vet, jo sepse e kërkon ligji për vettingun, por sepse qeveria duhet që normalisht të zbatojë frymën e kushtetutës dhe kushtetuta e ngarkon qeverisë që me marrëveshje ndërkombëtare ta konstituojë këtë, po themi, organizëm ad hoc që bëhet për arsye të posaçme të reformës. Sepse duhet që më pas presidenti i Republikës, kur kandidatët që duan të marrin pjesë në institucionet e pavarura thirren për ta aplikuar, ti konsultojë aplikimet apo shortlistimet që i bën me Komisionin Ndërkombëtar të Monitorimit. E nëse nuk kemi një harmoni në këta ansambël veprimesh ligjore, do të ndodhte që edhe pse mund kemi ligjin e vettingut, do të humbiste afati Presidentit të Republikës. Nëse humbet afati Presidentit të Republikës, mund të humbiste afati i Komisionit Ndërkombëtar të Monitorimit, dhe këtu qeveria ka gjithashtu një përgjegjësi dhe duhet të marrë dhe të harmonizoj veprimet midis vendimit të gjykatës kushtetuese, që uroj të jetë i afërt dhe pa vonesa, me atë që i ngarkon kushtetuta që përmes marrëveshjes ndërkombëtare të, po themi, autorizoj konstituimin e kësaj trupe ad hoc. Ka një moment kritik që nëse Presidenti i Republikës nuk e përdor mundësinë e vet dhe ju e dini që në fillim kur ligji për vettingun filloi të zbatoj, Presidenti i Republikës gjeti disa argumenta, nuk po ndalem të them nëse janë të drejta apo të gabuara, por fakti që ka pasur argumenta në dispozicion do të thotë që vërtet diçka mund të ketë parë që nuk ishte në harmoni me mënyrën se si ai ka dashur të veprojë, dhe tha që dakord, unë mund t'i shortlistoj anëtarët, por nga ana tjetër do të më duhet që këto t'ia paraqes Komisionin Ndërkombëtar të Monitorimit, i cili, siç ne e dim, nuk është akoma i konstituuar. Për të gjitha këto arsye, në qoftë se Presidenti i Republikës ka abdikuar, po përdor një fjalë e cila nuk shkon për presidentin, është më tepër, po themi, monarkike, por do të duhej dhe kushtetuta parashikon, por dhe ligji parashikon avokatin e popullit, i cili e performon këtë funksion dhe merr listat për t'ia dhënë një komisioni ad hoc të kuvendit. Është disi e komplikuar, por e mbyll këtu pjesën më të komplikuar. Vetë avokati i popullit në dinin time në këtë dhjetor, në mos e ka mbaruar për punë ditësh, ndoshta në datën 23 që mund të jetë ditë e fundit, i mbaron mandati dhe këtu jemi në kushtet e një recete të shkëlqyer për alibi mosveprimi, për mos thënë të një krize mirëfilli konstitucionale. Pse them konstitucionale? Nëse gjykata kushtetuese për shkak të mosveprimit të saj apo për shkak se do të zgjedh që në vend që të veproj shpejt të marr akoma kohë, ligji ja lejon, nuk do bënte faj apo nuk do shkelte ligji në këtë drejtim, por gjithsesi këtu ka prerogativa të tjera që ajo besoi duhet t'i administrojë dhe të njohë përgjegjësinë e madhe që ka në raport me vendosmërinë, me vendosjen e fateve të reformës, mund të ndodheshim që humbasin datat e institucioneve autorizuese, me humbjen e datave të institucioneve autorizuese humbet harmonia e ansamblit të këtyre ligjeve që kemi për reformën në drejtësi. Palët e tjera të interesuara mund të shkonin sërish në një gjykatë kushtetuese e cila edhe nga vetë vettingu, nëse bëhet aktiv dhe nëse nuk është menduar siç duhet, mund të humbas
pozitën për të gjykuar në trup gjykus me 2/3 e vetë trupit gjykus, dhe këtu bijem një krizë ekselente kushtetuse. Kur themi krizë kushtetuse, nuk kuptojmë që dhe pushtetet e tjera, jo vetëm gjyqësori, kanë një ndërveprim të paralizuar. A është kjo arsyeja që është ndërmarr reforma në drejtsinë e Republikës së Shqipërisë për të prodhuar një krizë kushtetuese? Jo, absolutisht jo. Unë mendoj që për shkak edhe të kësaj rrethane, është në rëndësinë absolute të vlerësimit koherent që gjykata kushtetuese do t'i bëj opinionit Komisionit të Venecias, që pritet të vijë me orë tashmë, dhe ku duhet të lërë çdo punë tjetër për të prioritarizuar dhe për të hedhur më të mirën e saj. Pse jo edhe për të shëruar të meta eventuale që mund të ketë ligji i vetingut, përmes një vendimarrje të maturuar, të pjekur, dhe në këtë mënyrë vetëm prej saj mund të pritet në këto kushte, po themi rihapja e procesit të prodhimit të efekteve të reformës së drejtësisë. Në thelba, do kjo klasë politike gjithë reformën në sistemin gjyqësor, reformën drejtësi? Klasa politike në letër, pra në kuptimin formal të fjalës, është ajo që është në një farë kuptimi investuar edhe për shkak se kuvendi është burimi i drejtës dhe në kuvend duhet të marrë ligje. Klasa politike do sikur të marrë merita në fakt. Njëra palë thot ne e duam dhe i hedh fajin palës tjetër që nuk e duan, anën tjetër. Nuk është kaq e thjeshtë. Duket sikur edhe me akuza nga ambasadorët në fakt. Kam përshtypjen që klasa politike nuk kam këtu parasysh, po themi korier që shkojnë e vinë, por për shkak të motiveve të përbashkëta që kam frikë se ata i kanë të unifikuar kur vjen puna për të ruajtur kontrollin e pushtetit të tyre, në një mënyrë apo në një tjetër, me mënyrën se si kanë ndërvepruar gjatë kësaj kohe, e kanë penguar reformën në drejtësi. Deklaratat e forta dhe këtu gjerasin të bëj edhe një, po themi, kritik konstruktive, në qofë se do t'i ishte e mundur, dhe gradat e tipit që kini për të parë, fjalla vjen ju o gjyqtarë, qarë ka për t'ju ndodhur, nuk e kanë ndihmuar fare këtë proces, sepse kanë aktivizuar të gjithë paranojen e mundshme nga skutat më të thella dhe shqiptarët, në qofë se bijem dhe akord, mendoj se dinti janë shumë paranojak edhe për shkak të traditës dhe të shkuarës të tyre. Pra, mos ekspozimi i qartë i qëllimshmërisë së reformës së drejtësi, që do sistemojmë pushtetin gjyqësor, por po e sistemojmë atë në mënyrë që të jetë në pozitë të mirë për të iniciuar ai më pas veprime kundër pandëshkueshmërisë, për të mos pasur çështje me korrupsionin në nivele të larta. Dhe nga kush do pritet ndëshkimi i korrupsionit në nivele të larta, përveç se nga një gjyqësor i pavarur, profesional dhe i pastër moralisht dhe sigurisht në të gjitha kuptimet e tjera. Pse po krijohen institucionet e pavarura të sistemit drejtësisë? Në mënyrë që të mos jetë gjyqtari nesër në kushtet e konfliktit të interesit për shkak se ka marrë favorin e një emërimi nga kuvendi apo nga një politikan. Thënë të gjitha këto, reforma në drejtësi bëhet vërtet për të garantuar atë që do të jetë vija e parë e sulmit në luftën kundër pandëshkueshmërisë dhe korrupsionit. Në progres raportin e fundit Bashkimit Evropian për Shqipërinë, kritika ishte e zezë mbi bardhë lidhur me Shqipërinë që s'ka bërë progres në ndëshkimin e korrupsionit në nivele të larta. Dhe fjalët e përdorura ishin ndëshkojmë peshë. Ka qenë fjala e ditës së sotme në ditën po, ndëshkojmë peshë e vegjël dhe nuk ka ndëshkueshmëri në. Do të jetë prova e parë kjo e funksionimit të ligjit vetingut kur nëse do të fillojnë të ndëshkohen zyrtar në nivele të larta, në nivele të politikës. Ligji vetingut merr përsipër përmes masave ekstraordinare. Unë jam detyruar dhe i funksionimit të reformës në thelbse. Që të garantoj atë që mund konsiderohet pastërti e figurës një, aftësi e personit të gjyqtarit, sepse duhet dhe një kapacitet profesional edhe fakultetet forta në mënyrë që të mbështeten në veprimet në arsyetim apo në veprime që janë të pasënueshme, dhe sigurisht duke garantuar atë që do të përbëj vijën e parë dhe të fundit të mbrojtjes apo vijën e parë dhe të fundit të sulmit që i bëhet korrupsionit në nivele të larta. Partnerët ndërkombëtar kanë gjykuar dhe kanë menduar që edhe për të mos u përsëritur ajo që ka ndodhur ndoshta në vendet e tjera ku vërtet që priteshin flet aresti, por në gjykat politikanët sërish gjenin një mënyrë edhe i pastronin aty për aty llogarit me ligjin, ndoshta është menduar që Shqipëria në këtë rast të konsolidoj më mirë atë që mund të jetë një aksion i rëndësishëm kombëtar antikorrupsion, duke garantuar që gjyqtori të jetë në pozitë të pashantazhueshme, të jetë profesional, të jetë i pastër dhe në këtë mënyrë të mos dalet në rrugën e tij për të ndëshkuar korrupsionin në nivelet më të larta. Zoti Shella, faleminderit. Faleminderit për mundësinë. Më lejoni vetëm një sekond të bëj apelin e asaj që nga gjykata kushtetuese sot
pritet më shumë se asnjëherë tjetër në historinë e shtetit shqiptar. Mm. Për të aktivizuar atë që mund të jetë, dhe në qoftë se gjykata kushtetuese do të dojë, do të ishte me të vërtetë reforma më e rëndësishme dhe që do të ishte ndoshta shpresa e fundit për të restauruar shpresat e humbura që kemi të gjithë bashkë kushtet shqiptar në Republikën tonë të dashur.